5 persona janë marrë të pandehur nga Prokuroria e Tiranës pasi në bashkëpunim me njëri tjetrin, ishin ngritur një skem mashtrimi për dhënien e vizave amerikane në Shqipëri. Çështja penale ndaj Renato Nastos, Lea Priftit, Claudio Lecini, Klaus Kapedani, Xhemal Sesari, Eduard Gjini tashmë është dërguar në gjykat dhe kundër tyre është ngritur akuza e mashtrimit dhe falsifikimit të vulave apo edhe stampave ose i formularve. Ideatori dhe organizatori i kësaj skeme, sipas prokurorisë, ka qenë Renato Nasto, i cili nëpërmjet rrjetit social Instagram reklamonte aktivitetin e tij të paligjshëm me emrin Viz Poshtë Amerikane, Viz Poshtë Insider. Në faqen në Instagram, Nasto shkruante edhe mesazhe ku shprehej: "Viza amerikane me garanci 100%. Ne garantojmë pajisje me viza amerikane 10 vjeçare. Ju paguani vetëm pasi viza t'ju aprovohet." Kjo ishte metoda si ai gjente klientë dhe më pas së bënte procedurat për aplikimin e vizave. Disa nga të dyshuarit kanë përdorur ose kanë paraqitur informacione dhe formularët me të dhëna të rreme me qëllim për t'u kualifikuar për kategori të caktuara vizash amerikane. I dyshuari kryesor për këto raste është Renato Nasto, ndërkohë personat e tjerë sipas prokurorisë janë persona që kanë aplikuar për vizë amerikane, pra janë drejtuar tek Renato Nasto dhe ky i ka ndihmuar personat aplikant të falsifikonin të dhënat e formularëve elektronik në aplikimin për vizë amerikane me të dhëna të rreme që aplikanti për vizë të kishte një profil kualifikues. Në dosjen hetimore thuhet se Renato Nasto paraqitej ditën kur aplikanti kishte intervistën në konsulat në ambasadën amerikane për marrjen e vizës. Ai shoqëronte dhe i udhëzonte se si të silleshin gjatë intervistës. Pasi ata përfundonin intervistën, në rast se merrin vizë, Renato Nasto merrte shumën prej 10.000 eurosh. Por shërbimet e sigurisë kishin konstatuar më datë 13 tetor të vitit 2023, një shtetas rreth 50 deri në 60 vjeç, në ambientet e jashtme të konsulatës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, duke shpërndar karta vizë me shënim në gjuhën shqipe, vizë amerikane Insider. Karta vizë mbante shënim në gjuhën shqipe, vizë amerikane Insider në dy llogari në platformat Instagram dhe WhatsApp, duke dhënë edhe një numër telefoni. Pas hetimeve të këtyre kontakteve, u zbuluan të 5 personat e marrë tashmë të pandehur.